Ky super apartament luksoz i pozicionuar në qendër të Elbasanit, në një nga pallatet më të rinj dhe modern të qytetit, me super investim të brendshëm privat, me dy ballkone, orientim perfekt jug-lindje perëndim, pamje shumë të bukur, plot dritë natyrale, organizim perfekt të hapësirave dhe i pajisur gjithashtu me dy poste parkimi, do të shitet me çmimin fantastik prej vetëm 1470 euro metri katror. Apartamenti ndodhet në katin e 8 të banimit, ka sipërfaqe totale 122 metra katror dhe është i tipologjisë 2+1+2. Prona ka investim totalisht privat, ku çdo gjë është realizuar nga e para, duke përmendur sistemin e kondicionimit multisplit Fujitsu në çdo dhomë, sistemin elektrik dhe hidraulik totalisht të ri, gipse dekorative, duralumine triple xham, ndriçimin super modern, dyert e brendshme dhe derën kryesore cilësore, tualetet moderne me sistem in case, të pajisura të dyja me dritare, pllakat luksoze dhe parketin tepër cilësor. Pallati do të ketë akses për banorët me dy ashensorë modern. Gjithashtu dy postet e parkimit pozicionohen direkt pranë hyrjes, çka përbën një avantazh tepër të madh. Super apartament.